Ka dhe si që ka thanë së dëqeveria për 6.80 euro. Zyri Kyqi, mirë sërët. Mirë së gjemë. A t'ju themi urime për rritin e pagave, jo? Po, shiqa, tash, gjdo levize që e bënë qeveria, normalisht që komentohet, edhe duhet të komentohet, përshin edhe këtë, që nuk ishte në fakt rritje pagave, po ishte një hyrje në fuqi e ligjit për norma tatimore, përkatësisht lidhet me ligjin për pagën minimale, i cili për një kohë ishte në gjykatë kushtetuese, po pastaj qeveria dhe këto lloj ndryshimesh i përdor në funksion të propagandës. A ishte propagandë, si theme, apo ishte krejtë kundërta, sepse... Jo, ishte propagandë, për shkak se patë status... 6.8 euro. Patë status, po, ne... Tash e spjegoj, dhe më thonë, patë status Ministri Financave, cili, si kur lavdrohej, që për herë të parë nuk tatohet paga minimale, për në fakt, unë e logarita efektin, edhe njëherë logaritëm, edhe e prezentuam për me tregu që qëfar dëlloj ndryshimi qoftë në këtë, pra që nuk tatohet kjo që është pagë minimale, qoftë në anën tjetër nëse rritet diçka, ke leju 3 vite inflacion, i cili nëse merët parasysh edhe inflacioni këti vitit shkën mbi 28%, i akumuluar dhe nuk e vepruar asë gjë, pra nuk e ke rrit asë një pagë mënyrë substanciale, nuk e ke marë asë një masë për me zbut sfiden që ka pasë se cili qytetarë mi përbalu shpenzimet e veta mujore, nuk mund vish tanit në thushën një pagë minimale nuk e të atanë, dhe këtë efekti ki 6.8 euro dhe me dalë me thonë që mira njerës po përfitojnë 6.8 euro ma shumë ashtë që sharake me të kadzu drejten, edhe normalisht është reflektim edhe jasaj që këta duhet me pompozitet edhe 6.8 euro mi përdorë përshka këse s'kanë qka me nga tregu tjetër, pra ju ka me të mu lavdu me kaqë. Ishtë të sprojit pytja në rrjetet sociale nga shumë opinionist, por ndoshta më shumë edhe ekonomist, pa ekspert vërës ekonomise, a duhet qeshur apo duhet qarë që qeveria me kaqë më pozitë? O tash kjo qështja emocioneve, si me dhonë në ta menagjën se cili pjesën e vetë, pa e këthy në situatë, si me thonë, që sharaket, mu i me thonë që ajo se qka i ka shkaktu kjo qeveri vendit në kuptim ekonomik, ma e pakta që mund të thuhet është një loj mjerimi. Pra, realisht nuk i ka sjell asë një zhvillim, nuk i ka sjell asë një investim të rëndësishëm, nuk i ka sjell asë një shpres për ndë një projekt që pishohim në gjitha vendet e rajonit, dhe për më shumë, ka qenë arrogante në raport me problemet që qenë balafa që. Tash, para se me arë këtë në emision, pa të ndorë vendimin e menajmentit të Trepqes, ushtrusit dëtyres të kryshefit ekzekutiv, i cili nuk i mjaftoj mos trajtimi problemet e minatorve që ende, edhe pse undana të mjetë ende, kanë marrë vetëm një pagë, nuk mjaftoj ajë qërtimi i stilit stalinesk të ministrit Sveshla. Po, sot kështë vendos, ajë kështë e bo referenca në legjë, po referenca të gabushme, kështë vendos në formë antiligjore me kërku që minatorët me ndërprej pushimet, duke shpallë gjendjet e jashtë zakonshme, për qështë për, si me thonë, për veprime, apo për mëzë veprime për cilat është përgjec vetë menajmenti. Edhe qeveri janë kuptim që nuk është kujdes sa duhet për këndërmare. Kjo është vetëm një shembol i ditëve të fundit, pra një qeveri arrogant ndaj si cilit problem, jo vetëm ndaj problemit e
në këtë rast minatorve, po ndaj çdo kategorie, është kërku 3 vite e gjysmë tash, është kërku që të intervenohet në paga, pasi që kemi mjek, kemi arsimtar, kemi zjarfiks, kemi shtylla qendësore. Ja erdhi dita, kemi shtylla ushtarë, kemi shtylla qendësore. Fillimisht, kur ishte sfida me Polest, i degradoj në formën ma negative të mëndshme njësitin intervenus të policisë së Kosovës, që punën dhe ka punuar me rrezikshmëri të lartë, edhe në ato aksione për cilat pastaj krenohi ministri i punëve të brendshme dhe kryeministri, dhe cilat realisht ishin veprime të policisë të organeve të rendit. Pastaj, me të njëjtën çështje ishte ndaj arsimtarve, mësuesve, kur kishte grevë dhe kërkesa të drejta për trajtim më të mirë. Të njëjtën ndaj mjekëve të cilët tani nuk ju kanë bërë shumë opsion tjetër, domethënë pjesë e tyre kanë zgjedhur vendet e tjera për me e ushtru profesionin e vetë. Njëtën e bani me minatorët e kështu me radhë. Tani, kur të vjen në fund, mandatit i shpërndan disa thejmin thujza pak. Thënë që nuk mund t'jen të knaqër me 6.8 që nëse është i fërë shumë. Më nej, nuk është kjo asë në diskutim, dhe më dhe, si mund të knaqësh me 6.8 euro. A më mirë pak a heqë. Ishim pëllu me konvertu, or na? A më mirë pak a heqë. Dje, kjo nuk është asë pak. Kjo është, dhe më thonë, kjo nuk ka të bëjkja, dhe më thonë, nëse dërë me ndimu një kategori, spako duhesh me rishiku pagën asaj kategorie në raport me rritjen e çmimeve që kanë ndodhur këto 3 vite gjysmë. Minimumi është aja, minimumi, për me e amirmbajt gjendjen, po askush nuk është të kënaqur me gjendjen e vetë, se cili pret ma shumë. Tani paga minimale, dhe më thonë, paga minimale 250 sëtë, nuk është çështje diskutimi, dhe më thonë, sektori privat ka vepru shumë a shpesë e qeveria, edhe në pensionin, dhe më thonë, që ka qenë raport me migrimin e me këto levizit e fuqisë pëntore, po më i me thonë me plet bindje që në mbi 90% të sektorit privat, këtë mund të shreh se cili edhe në dhonat administratës statimore, nuk kemi pagë nër 250 euro, pra edhe kjo nuk është që prej kësaj që përfitan dikush, që tha nuk tatuhet tash paga minimale. Ndërko, a ka dishka të mirë, me qenë se i përmenë gjithë të shifra, janë edhe në tjera, për shambull, shumë njerëz, shumë familja në të knaqëra, sepse tash dolen edhe shtesë të përfemi, pra me këtë skemen e redizajnuar, pra që dikush i merë 20, dikush 30, dikush 90 euro, më shumë, pas taj u subvencionua në disa raste, u shpërndarën, si përmenë të përpara dhe ato pakët, pra mendima sociale. Shkodran, parim, ne nuk shohim dalje të dikujt nga kriza me pako të tila sociale. Mund të krijojsh një sentiment momental, politikant populist, qeverit populiste si ke, krijoj një sentiment momental, dhe më thonë, dojnë me kriju një pasyrë që, themi, dikush është i knaqër për shkak si murë 10 euro ma shumë se sa në muajin e kaluar. Unë prapë këthejnë atë aja, dhe më thonë, nuk ke arrit me adresu një qështje e cila është e vërtej, që është qështje globale, pra ishte inflacioni, po vendet tjera nuk ndalen veprun gjdo mujt, gjdo dit, morën veprime... Kënë bërkrasime, janë rritur paga në vendet e rajonit dhe vendet e Evropës, pra cilat kanë qenë të prej kura nga inflacioni, nga kriza globale. Që Shqipëria, dhe më thonë, Shqipëria vazhdimisht, dhe më thonë, dy vitet e fundit ka rritjet pagës, ka shku mbi, sigurisht, rrëth 900 euro paga mesatare, pra një vendi qëli para disa viteve sidhëmës në raport me pagat ishte shumë ma keqë se sa Kosova, bani hapat e vetë, bani veprimet e veta, hapi perspektiv jo vetëm për ata që ndikohen nga rritja pagave në sektorin publik, hapi perspektiv edhe për projekte të reja në sektorin privat, dhe normalisht që atje tash e kini gjendje shumë atë mirë. Nuk është qështja sëtë të krasosh me tjertë, është qështja me e pa
se si ti e ki gjendje. Dhe më thonë dhe pyetja ime ti e qytetari këtij vendi, unë jam qytetari këtij vendi, se jashtë asaj që jemi në politikën, profesion, jemi qytetarë. Kena mi pagu faturat e energjisë elektrike, kena mi pagu faturat e ujit, kena me pagu nesër pas nesër për shpenzimet e shkollimit të fëmijëve, të kopshteve, ku ka kujdes për ta, e gjitha shpenzimet që janë mujore fikse. Pyetja ime është, para 3 vite e gjysë, dhe tani, a mund me atë qka e ki si pagë, nëse nuk është rritur, nuk pëtë pësë është rritur, apo nuk është rritur, paga jote, po është pyetje kështu për gjithë. A qëndron ma mirë ekonomikisht, a nuk qëndron ma mirë ekonomikisht, se cili du të me apo këtë pyetje vetit, para se me ra nën presionin, apo para se me ra prej e propagandës populist, apo ati sentimentit momental, si me thonë momental që kryohet, kur shpëndon dhe të era ma shumë në shtesa. Se kjo nuk është afatgjatë. E cila është përgjigja? Kjo nuk është afatgjatë. Cila është përgjigja? Nuk është afatgjatë. Dhe tërë sot i merë... Cila është përgjigja? Cila është përgjigja në pyetjen që e bëre? Janë... Qa ka ndryshuar? Unë e bona pyetje sugestive, po në kuptim... Po jo, ta shtela është përgjigja nëse në do të abaja juve këtë përgjigje. Që cili sot jetën maket se sa kështë ka jetu para 3 vite e gjysë? Pse jetën maket? Se ka, e thash, në disa raste, e thash, ki rritje qmimeve dhe nuk e ki asë një politik. Nga zyrtarët e vëzëndosës dhe nga militantët asë kush nuk e sa që jetën maket? Kush? Për kontra zi, asë zyrtarët e vëzëndosës, asë... Ata veta? Ata veta. Jo, ata në deklarime... Edhe për krasit, edhe në bështetësit, drejtë sociale dhe tani po shkruajnë shumë, po thonë që jetojnë më mirë në kohën e Albin Kurtit. Në qeverisë në Albin Kurtit. Nuk e di kush po shkruajnë, nëse shkruajnë ato bat, ato farë logarit që i kanë atje në atë softverin, e vetë, ata nuk janë të jetu këtu, në fakt nuk janë qenje humane fare, janë, dhe më thonë, inteligencë artificiale që prodhën qëfar dëllaj teksti, kështu që nuk është referenca. Nështë, nuk ka qenë të rrugë e shkurë të rrugë të gjusë. Plutëm, dhe më thonë, nuk mund bim prej e propagandës që dikush për jetën ma mirë, nuk për jetën kërkush ma mirë në Kosovë. Kjo e tha me plëtbindje, e tha me plëtbindje. Pra tha që me në pagu të më shtrejnët? Ni asë një mësës, asë një student, asë një pensionist, asë një sportist, asë një kategori shëshrore sëtë nuk është duke jetu ma mirë. Edhe në kuptim të pagës që merë, edhe në kuptim të kushteve për jetesi. Pra që rrime pagu të më shtrejnët, për të bëdo është qmimi rrime së shme i lartë, se sa më përpara, po? Në 1100% dhe më thonë. 1.100%, 1.100%, dhe më thonë, në 10 vite nuk ka pas rritje të qmimit të rrime sa ka brenda mandatit qeverisit e kësaj qeverie. Dhe, kur analizam pëse na erdi dherit e kje, pëse na banëm import shtrejt. Për kujt banëm import shtrejt? Për cilës kompani? Pëse sot pa akuzuat një kryshef i një ndërmarje që ka qenë pjesë integrale e politikave për energji elektrike në levizin vetëvendosje, e një ambasador tjetër që pastaj dikuna del dërmetsus, dikuna del trektar, dikuna del agent i shqitjes të energjisë elektrike, e mas pako është ambasador, e kështu më radhë, më thonë, ne edhe këtë të kemi dekonstruu, kuptim të asaj që si pasoj e këtyne relacioneve, si pasoj e këtyne relacioneve, jo që Kosova nuk e boni na investim transishëm në energjetikë, e refuzoj të më centralin me gazë, që ka mujtë më kry shumë shpejt. Po shkajtutje, dhe me thonë, duke bazu komplet politiken e vetë, energetiken e import. Dhe kjo import në erë ma shtrejt, e kjo që neve në erë ma shtrejt, këto nuk e ka pagu qeveria, po e ka pagu qytetari me fatura në fund të muajt. Nëse qytetarët e Kosovës pra jetojnë më keqë, si që kanë jetuar për para 3 vite gjithë. Nëse jetojnë, kjo është e vërtetume që jetojnë. Mirë, po së mëzojmë që është kështu. Kemi edhe rritjet numrit të njerëzë që janë dvarëfën, dhe më thonë kemi dy fyshim të atyre që janë dvarëfën. Mbi këtë pëhem tuajnë, për nëse është kjo edhe nëse pra vërtetot faktit që qeveria Kosovës nuk ka rritur që të rrisë pagat për më shumë se 6.8 në këtë mandat. A mund të ketë një shpjegim lëvizjeve vendosje kryeministi Albin Kurti në ditët e ardhshme pra për faktin se nuk ka mundur të bëjë më shumë, për faktin se ndoshta i ka pasur duar të lidhura ose ka qenë sabotuar nga opozita ose nga elementë që jo nuk jam qëllësit komentatorit çka thotë. Mirë, a ka penguar? Okej, po ndroj pyetjen. A ka penguar dikush lëvizjen vendosje edhe qeverinë aktuale pra për të bërë gjëra më të mira? Po, a ka sabotuar dikush? Po, pa aftësia vet.
pavësia e... A ka hisë se këtu, si temi, partitë opozitare, njerëzit e tyre, cilët janë bartë në funksione? A mund të gjesi u të pikim? Absolutisht që jo, absolutisht. Sepse përshamu tek drejtësia, ministra drejtësisë shpesher dhe lëtot që ende sistemi drejtësisë është i ka, por anë se janë bërë të rritës në kushtet. Apo mëne janë deklarata kështë... A mund të fuhu të për fushën e ekonomisë, financa? Kërëministra ende kër përgjigjet në diçka të gazetarë të rallë, kër përgjigjet ende folësi me qenë në pozitë. Dhe më thonë, diskursi i njerëzve të pushtetit është si me qenë opozit. Ata nuk janë opozit. Janë opozit dhe janë ma fuqishëm se sa se cela qeveri, se i kanë 50%. Pra po thonë që nuk ka justifikim. Zdo reform të mundshme, përveç në ndryshimit të rendit kushtetus edhe të kushtetutës, përshkak se është me komplikume në kuptim procedural dhe dëvotës që duhet, zdo reform tjetër, gjdo veprim tjetër kanë mujt me e bo. I kanë mena gjithë 12 miliard euro. Shikon e efektin. Zero. Zero efekt. As një projekt i ri. As një ndryshim në shëndetësi. Përveç që kanë ly mure. Dëmë tonë që ka pëden me promovu kryeministri me ministrin e shëndetësis, tha janë 4-5 kreveta më shumë në emergjensë. Kjo është hajgare. Sëtë kur dule atje. Dyrje, do me dhonë dekorem, si me dhonë në rënë studion këtu, nuk e ke nëru këtë televizorin nëse i ke nëru këtu sfondet, mrapa. Këta lejdat kushtojnë shumë. Lejdat, po nejse, e mora si shambull. Po ke ba në gjerosje të klinikave, pra asë një ndryshim në shëndetësi, për kundra se në raport me GDP-in, janë ullë investimet në shëndetësi, edhe është një prej ministrive me efikasitetin më të ullët në realizimin e investimeve kapitale. Kaos në arsim që dy vite me libra, pra një diçka që ka funksionu, këta e marin e përmbysin dhe fillojnë diçka tjetër, që shkaktën të lashe për prind dhe dela tje thët, është knatësi me shku prind me fmi me ble libra, po tash prind punojnë, kanë angazhime, librat i kanë marrë në shkollë fmija, s'kanë pas kërkush të lashe me hi me apliku atje, shumë tjerë s'kanë qasjet me aftushme, me apliku, kështë dëmëdhanë vënohen, vitin e kalumë ka shku një pjesë e mirë e semestrit shkollor dhe fmit nuk janë pe ajis me libra. Dëmëdhanë edhe ato që ka funksionu, këta e kanë përmbys dhe kanë bë gati kaotike. Kështë që nuk kam, dëmëdhanë, me dëshirë për shkak të vendit, përshka që me po vendin ma mirë, me dëshirë kisha gjithë diçka që ka funksionu, po më i me thonë me plët përgjithsi profesionale që në pjesën ekonomike, që pasta indikon edhe këta sektorët e tjerë, performanca është me negativja e komplet periudës e pas luftës. A ka mundur të jetë ose të ndikoj situata me veriju në Kosovës? Sepse qeveria kryesisht është fokusuar andej, pa duke thënë se të ashtrirë sovranitetit. Po, na kemi thonë disa herë, ndoshta kërë ministri, ma mirë, kështë vepru me qenë dikon ministri i verijut. Dhe me thonë, krejtë komplet qeverisin e ti, nuk është kunder shtrirës e sovranitetit. Asë kush nuk është kundrej hapjes e një urë, asë kush nuk është kundrej prezencës e institucioneve tona atje, ekonomike, të rendit dhe të ligjit, e gjithat e tjerave, po ka Kosova edhe që është e tjera për me qeverisë. Sahere ka pas një rënje të popularitetit, kë e ka përdorë pastaj këtë verion dhe që është e që lidhën dialogut me Serbinë për me na thonë këtë nejve tjerve që vetëm këto duhet të fokusohme. Absolutisht duhet të fokusohme aty, po duhet të fokusohme edhe në plët probleme tjera. Dhe me thonë, kënej ishim duke diskutu që shme hapë nemen televizis e lirë një urë të rëndësishme për Kosovën urën e Ibrin, ndërsa janë bi 500 dhe tjera që nuk pëmuj me përfundu një urën badaftë, që i lidhë pashtë të dy qytete, transjesh me Gjilanin dhe Prishtinën, dhe është bërë të merë për gjithë ata që kalojnë gjithë dhe ditë. E pëse s'pa përmene suksesin? S'pa përmene suksesin për urnës e radronit? Po mirë dhe, ta është 6.8 edhe 3 metra, dikun që atë dhe ndi një dhejtë që delë, nëse merët si njësi i matë, se bë... Ka me përfundu këj mandat dhe me gjithat ura Saradranit ka me mejtë suksesi vetëm i kësaj qeverie. Dhe këtë fare, patë këtësisht. Në përfund të dyruki që nëse Ludukja dhe të ishtë në pushtet,
Do të kishte rritje të rrogave në këtë periudhë? Unë ishin një absolutisht vitin e parë, shumë shpejt në vendimet e para, pra ndër 3-4 vendimet e para. Si e se do të ishte dhe aktualisht? Absolutisht. Do të rrisë të rrogat? Absolutisht e po. Shqeqa, ka shumë diskutime edhe në teorinë ekonomike, edhe në praktikën e politikave ekonomike, sa duhet një inflacion të rritë në pagat. Në kushtet e Kosovës nuk besoj që ka pas instrumente shumë në dispozicion dhe spaku këto që kanë qenë dispozicion e shdasht mu përdorë. Dhe një ndërto ka qenë edhe rritja pagave. E ka Kosova sektorin publik shumë të madhë, është sektor me ndikim në fuqin blerëse dhe pastaj në komplet ciklin e rritjes ekonomike dhe mos përdorimi i këti instrumenti është keshmenagjim edhe me paran publike. Se mos të harrojmë në bankën qëndrore me satarisht, gjatë kësaj qeverisje kanë qëndru 800 milion, 900 milion të papërdorura. Por, ka qenë një justifikim ose të pak të është proklamuar se më mirë të rinë të papërdorura, se sa të përdorën të keshpërdorën, në fakt. Jo, shqe, keshpërdorim ashtë në mësë përdorë. Se mi ka marë prej pagës time, prej pagës tënde. Por, si ka humbur, janë këthyër prapë, si suficit. Janë këthy, kërku nuk të janë ato. Ato janë të papërdorën, humbë lerë. Jo, është keshpërdorim edhe në këtë... Pak të ndikush nuk i merë në keshpërdorën. I ka hangër inflacioni. Kënur me inflacionit, merat vlerë, sa ka nejtë aty, i ka, është keshmenagjim. A tanka se tanka, është farë dëvajatë? është keshmenagjim. është, dhe më dhonë, deklarat e tipit populist, sielje prapë dhe më gjungu, si me gjenë e opozit, mos gudzim dhe pa aftësimi përdora të mjetën funksion të qytetarëve të vendit. Sëtë, unë dhe te nuk e gëzojmë një rrugë matë mirë që shkanë për Mitrovicë, që shkanë për Podujev, i kanë dërprej fondet e Berzhit, për krahjen e Berzhit, për këto dy rrugë, kanë hy vetë në prokurim, me gjas me regullu për mes të ndërve një primor, dhe nanën tjetër sëtë, ne nuk i gëzojmë të dy rrugë, nuk i gëzojmë disa klinika treja, nuk i gëzojmë sigurime qëndetësore, nuk gëzojmë energjimat lirë për shkak se s'ka investime, e kështu me radhë. Më thonë, kjo është keshmenagjim dhe është në dëm të interesave të vendit për shumë arsye. Dhurki që falenderoj shumë. Falenderoj edhe juve. Studentë speciale. U shikoj ndërruar do të sjellim në vijim një lajm të fundit i cili ka ardhur në redaksinë e edicionit special. Lajm ky i cili vjen nga